Loja e vendosur nga vëlla i madh për banorët e shtëpisë krijoi kaos dhe solli lot. Ajo e cila u prek ishte Kiara Tito pasi u ndjeja asfiksuar duke bërë që vajzat të humnin lojën. Në rrjet po qarkullojnë momente nga loja e cila ka bënë në lëvizje të gjithë shtëpinë. Sipas lojës, vajzat duhet që të injoronin ndjem të shtëpisë duke mos folur e prekur. Mirpo Luizi kapi mat Kiarën në tualet. Ai e zuri në një cep duke mos e lënë të lirë deri në momentin që do i fliste. Vajzat e shtëpisë erdhën në ndihmë Kiarës, mirëpo duke parë se moderatora nuk i përballoi dot, i kërkuan që të dorëzohej. Ashtu bëri Kiara dhe vajzat e humbën lojën. Foli? Jo, nuk foli me mua. O, vdiqa, dua të dal nga këtu, nuk kam jetë. O, Kiara, po si hyra aty ti? Ja, shkova te laj dhëmbët dhe ngela. Ka mundësi të shkosh të bësh një kërkesë pasi po më merret fryma? Nuk është normale. Kiara prishë lojën. Po si nuk të vjen zor, more njëri.